O, mirëmëngjesi edhe ju përshëndeti të tonëve nga zemra. Dilli po nxen, ju më dorë që tu pashaki cefo. Kur ma mirë si më kom pi që ma ka falë Zoti ymrin. E falënderoj veç Zotin, he, shiko. Një ekspreso shtu, të voca, një shishe ujë. Bro që s'kom hongër halo. Po me emër të Allahit të shkoj që atje një farë veni, kom pak ma poshtë, të të honi broqe, aja broqen, një kafe edhe atë, pak muhabet, edhe u knoqa, qa me thonë? Kur dënë Allahu i dënë, kom flajt mirë, jom çu i shnosh, ajtë se jen kalu se gjithë që sen. Nuk kom mirë me këshyrë njeri për mas që ka ndodhë, duhet me këshyrë për para, me vazhdu jetës, me ju kthy jetës, kom caktimi Allahit dhe ishtu. Edhe për ata, se kemi njetës me mërzitës pas pare me dhonë ju. Pasha Allahi, kur ma mirë që më ko pasha që ta ujë, më s'pëgjin sa dekës. E për ata ju përshëndeti të tonëve me këtë video, ju dua shumë, ju rujtë Zoti. Ajde.